Njeriun kryesor të paktën që e besoj unë 100% që ka kamikazin e vet në spak Rama, është ky Dumani, u se po më ha breshka. Tani përshëndeti çik këto ndjekësit, edhe të presim që revolucionit t'i bashkohen edhe shumë Mariana të tjera, le të le t'i kërcënojnë Rama me Spak e me kujtun me Helena e me Taulanta, revolucioni nuk ndalet. Se e ka kurdis ai shoku. E dëgjuat si thoshte sot sorrat, sorrat, për kë thoshte sorrat Rama? Flasim në një video tjetër për këto tema. Breshkën e mora për të rikujtu atë zotërinë që i mante breshka në zyrë kur ka qenë në fillimet e veta në politikë, ka përzon breshka tani është bo o çmen fare. Do ishte mirë që t'ja çojnë, t'ja rikthejnë breshkat në zyrë prap. Ai ka pas të vogla, më duket, jo kaq të madhe sa kjo, po. Kështu sa aktive, është e po ju përshëndet se po ngren të, po ngren kamën, kështu. Hajde, mirupafshim.